Pa marrë parasysh sa jemi mëkatar, ne themi shpresën mos e humb. Bile porosia e Zotit Dhul Xhelal çka është ata që e kanë tepruar me mëkate, alladhina asrafu ala anfusihim, ata që e kanë tepruar me mëkate, la taqnatu min rahmetillah, mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut. Se inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, se Allah i fal të gjitha gjynahet. Do shife, ky ajet i drejtohet njerëzve që e kanë mbulu veten me mëkate. Jo kanë bën 1 2 3 mëkate, po e kanë mbulu, janë zhyt në mëkate. E kanë tepru me mëkate. Kështu është përdorur në Kur'an, teprim me mëkate. Faraonit për shembull. Krejtve i thotë Zoti, mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut, se Allahu i fal krejt mëkatet nëse pendoheni te Allahu. Andaj edhe Faraonit, Allahu i Madhërishëm i thotë Musa alejhi selam dhe Harunit, Idhhaba ila Firaune innehu tagha, shkoni te Faraoni, i cili i ka kalu krejt kufijtë e arrogancës. Ka vra bebe. Krejt kufijtë e arrogancës, domethënë mendjemadhësia e tij, despotizmi i tij, tirania e tij, diktatoria e tij i ka kalu krejt kufijtë. Ama thotë, Idhhaba ila Firaune innehu tagha, fekula lehu, thoni atij, kaulen lejjina, fjalë të buta, la'allehu yakhsha, ndoshta ai frikësohet prej Zotit. Andaj kjo është do thotë qëllimi që edhe faraoni me gjithë zullumin maksimal që ka poshtru krejtësisht një popull, i ka nënçmu ata, i ka përbuz ata, ka vra fëmijë, Siç e përmende, megjithatë Allahu e çon Musën alejhi selam bashkë me vëllain e tij që ta thrasin në besim atë. E ku, ku met ne, për shembull, që bëjmë mëkate gjithsesi, jo andaj ky ajet i thot mos e humbni shpresën, se ulemat kanë thonë, krejt mëkatet janë të mëdha, janë problematike për shembull. Po. Idhujtaria është mëkati më i madh, mosbesimi ose idhujtaria. Mirëpo më e madhe se krejt këto është humbja e shpresës në mëshirën e Allahut. Depresioni, a s'm fal po. Allah. E do, depresioni është, është rezultat i po. humbjes së shpresës. Pra shkak Islami e kultivon shpresën, e ushqen atë, e ndihmon atë. Edhe andaj besimtari në gjitha situatat do thotë lip zgjidhje problemet e veta dhe lip momente ku do e kaplojë mëshira e Allahut. Për shembull, hadithin që tregon Imam Buhariu në Sahihun e tij nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rastin e atij që i vrau 99 njerëz, që manifestohet njeriu me gjithë këtë tragjedi të madhe që ka lënë mas vete. 99 njerëz i ka vra. Vrasës serik. Mirëpo ndërgjegjja e tij nuk e lën rehat, kërkon zgjidhje, rrugëdalje, edhe pyet njerëz. Ky njeri kishte e mbrente ndërgjegja, e hante ndërgjegja nga mrena, kërkonte zgjidhje, u orientu te njeri jo meritor për t'i dhënë përgjigje. E gjeti njeri, ishte i devotshëm ama injorant. Edhe lipi përgjigje prej tij, tha s'ka zgjidhje për ty, s'ka shpëtim për ty, 99 vete e ki vra. E ky tha masi thu se s'ka shpresë për unë, po të vras edhe ty. E i boni 100. Mirëpo nuk e lente rahat sepse mëkati nuk e len, e këtu është ai muhabeti, mëkati nuk e len rahat njeriun, ama njeriu nuk duhet me mendu nëse është zhyt në mëkate se s'ka pendim për te. Atë edhe atij i themi na, siç i ka thonë ky njeriut kur e ka taku dijetarin, ka thonë a ka pendim për mu, ka thonë si s'ka. Na vazhdimisht i themi nëse për këtë njeri që ka vra 100 veta paska mëshirë te Zoti dhe falje për te, si s'ka për atë që kanë bërë domethënë mëkate më të vogla se kaq.